Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin e LUNARCLIPS. Unë jam Eda, edhe sot do t'ju prezantoj një video të re në kanalin tim, siç e lexuat nga titulli, quhet Makeup Therapy. Do të realizoj një make-up pak kreativ, në mënyrë që t'i dhuroj vetes pak kohë duke vendosur make-up, gjë që është një nga gjërat që më pëlqen më shumë të bëj. Edhe nëse keni dëshirë, mund të më ndiqni ose mund të rikrijoni një make-up tuaj duke u bërë gati për në punë, për në shkollë. Gjithsesi, dua që të jetë një kohë e cila i përkushtohet vetes son, edhe ta marrim me qetësi dhe ta shohim të gjithë procesin. Unë do të filloj, kam marrë shumë produkte. Nuk është fare rëndësishme që ju të keni këto produkte, mjafton të keni gjërat e ngjashme nëse doni të rikrijoni këtë look ose çfarëdo që ju pëlqen për të bërë make-upin që doni të bëni ju. Okej, le të fillojmë. Unë s'kam asgjë në fytyrë për momentin, vetëm krem hidratues. Edhe do të filloj me foundationin. Si që shikoni, atmosfera është pak e zymë, për shkak se tani po bie shi dhe në fakt qielli është shumë i vërejtësuar. Edhe ne nuk jemi më pak të vërejtësuar se qielli, të themi të drejtën. Sa shimolla. Po e bëj këtë video si video e parë për muajin dhjetor, edhe gjithashtu dhe video e parë pas tragjedisë të cilët ishim të gjithë dëshmitarë të tërmetit që na ndodhi me 26 nëntor. Unë isha pjesë e grupit të fatlum që ishte afër, që e ndjeu tërmetin, por nuk pati asnjë pasojë dhe për këtë jam shumë falënderuese. Unë vetëm mund ta marr me mend dhimbjen e atyre që kanë humbur familjarët e tyre, atyre që kanë mbetur pa shtëpi dhe që janë jashtë, kështu që nuk dua të gaboj duke folur në emrin e tyre absolutisht, kështu që kjo video është për të gjithë ne për të cilët ndoshta unë mund të flas, që jemi dëshmitar ditë pas dite të traumës dhe të stresit që çdo goditje pas goditje na jep. Di që shumë nga youtubersat nuk kanë vendosur të mos flasin fare për tërmetin, edhe gjë që është shumë e mirë, them të drejtën, sadoj që mund të duket e çuditshme për ne, por është një nga mënyrat se si ta kalojmë stresin dhe traumën që na jep, edhe është një nga gjërat që këshillohet më shumë, kështu që u rekomandoj të mos i qortoni ndoshta ata që mundohen të vazhdojnë përpara. Sigurisht çdo gjë ka limite dhe kufi, por ne të gjithë po ndjekim hap pas hapi të gjitha lajmet që po zhvillohen, edhe po urojmë që ndihmat tona dhe kontributi që gjithë ju keni dhënë të shkojnë në duar të sigurta edhe që të bëhen gjërat ashtu si duhet. Unë vendosa ta bëj këtë video pasi më shkoi në mendje një formë terapeutike siç është makeup therapy, një mënyrë për t'i kushtuar pak kohë vetes, për të bërë diçka që ndoshta na pëlqen. Kjo mund të mos jetë vetëm make-upi, mund të jetë një xhiro me biçikletë për shembull, diçka, një sport që ju e keni anti-stres, të cilët ua rekomandoj pafund, pasi është shumë e nevojshme për të kaluar gjithë këtë stres të vazhdueshëm që po na emetohet për shkak të tërmetit. E përsëris që po flas për personat që nuk kanë pasur dëme nga tërmeti, por është ai dëmi psikologjik dhe fakti që jemi të gjithë të rënduar emocionalisht. Unë po e bëj këtë video për shkak se dua të diskutoj një mendësi me të cilën jemi rritur të gjithë. Shprehjet popullore që ju i dini, që nuk dua t'i përsëris prej me pak fjalë gjë se keqe nuk i ndodh gjë. Edhe për fat të keq, gjëra të tilla ndodhin. Edhe duhet të jemi të përgatitur emocionalisht, fizikisht, mendërisht për të ditur mënyrat si mund të shpëtojmë veten, mund të shpëtojmë personin afër, familjarët, fëmijët. Problemi me tërmetin është që është i paparashikueshëm. Prandaj është një nga katastrofat natyrore më të frikshme, për shkak se ti nuk mund ta parashikosh. Dhe kjo është edhe ajo çka na shton neve ankthin këto ditë dhe momentalisht që unë po xhiroj këtë video, është data 3 dhjetor, është bërë fiks java kur ndodhi tërmeti më i fuqishëm dhe përsëri ka lëkundje të ndjeshme minimalisht dhe 20 minuta.
Dhe është shumë e rëndësishme që neve të jemi të vetëdijshëm që këto lëkundje do vazhdojnë. Edhe nuk e di nëse e pat lajmet, por unë pashte një kanal që tregonte disa raste kur pas lëkundjet kishin vazhduar për 40 vite. Në një tërmet të Kalifornisë, mos gabofsha, të 92-shit, pas lëkundjet ende vazhdonin. Ky është një informacion shumë i rëndësishëm për ne shqiptarët, të cilët nuk kemi mësuar që gjërat të vazhdojnë, kemi mësuar që një problem diçka të ndodh dhe të mundohemi të harrojmë që ka ndodhur. Dhe kjo është një nga fajet më të mëdha që kemi si shoqëri, për shkak se edhe fëmijët nuk i mësojmë, nuk i edukojmë, nuk i informojmë. Dhe mendoj që një nga gabimet që është bërë dhe në fillim fare është që mendoj që ka mbaruar, nuk do bjerë më, lëkundjet vetëm po zvoglohen, pastaj pati lajme alarmante si do të bjerë shumë i fortë, tërmeti nuk parashikohet. Sigurisht që mund të ketë hamendësime për shkak të vrojtimeve që mund të jenë bërë në vende të tjera, të magnitudave të ngjashme, por nuk mund të ketë asgjë të sigurt. Kështu që mos u friksoni, duhet të kemi parasysh që pas lëkundjet do të vazhdojnë, të shpresojmë të lutemi që nuk do të jenë të fuqishme, nuk do ketë pasoja dëme të tjera, por është shumë e rëndësishme që ne të edukojmë veten tonë dhe fëmijët që është diçka natyrore, nuk është ndëshkimi që po na bën Zoti sepse ti ke bërë një gabim apo familja jonë ka bërë këtë gabim, absolutisht. Dhe të ndihmojmë njëri tjetrin, të flasim sa më shumë me njëri tjetrin, ishte edhe një nga mënyrat si ta kalojmë gjithë stresin që na implementohet nga gjithë kjo situatë, dhe gjithashtu të bëjmë gjërat që na pëlqen, të mundohemi të kthejmë rutinën sa më shpejt dhe të mos i injorojmë gjën, por ta diskutojmë, të flasim, të jemi më të hapur, edhe të shprehim edhe ndoshta emocionet me njëri tjetrin akoma më shumë. Tani, siç e shikoni, unë vendosa këtë korrektorin e bardhë dhe do thonë ju çfarë do bësh. Do ta bëjmë gjithë blu. Fakti jo të gjithën, po do fillojmë ta bëjmë blu, do të përdor paletën. Kam këtë furçën, bëra një provë dje, se sigurisht nuk mund ta bëja për të parë dhe ja filloj shiu. Kështu që të shohim, uroj që të dalë sa më bukur. Këtë look më erdhi në mendje kur motra më tregoi një video dje. Në fakt ajo kishte bërë diçka të tillë me ngjyrë portokalli, por unë doja ta bëja blu për shkak se më pëlqen më shumë, edhe më dukej më peaceful, më e qetë, më paqësore. Edhe pastaj mendova, po të shtohet pak ngjyrë. Këtë make-up dua t'ja dedikoj të gjithë atyre që po mundohen të gjejnë pak qetësi, nga ata persona jam edhe unë. Unë jam një person që nuk friksohem lehtë, jam një nga ata persona që nuk doli fare jashtë shtëpisë nga kur po vinte tërmeti, për shkak se nuk po shikoja një dëm real, domethënë dhe arrita mbaj qetësinë time. Jo se të bësh njërin apo tjetrën është e duhura dhe e gabuara. Mendoj që po fillon shiu, do kesh shumë çfarë shiu. Mendoj që do të thoya do të marr një ngjyrë portokalli. Kjo e nglotit të 305, është gjëja më portokalli që kam. Ta miksoj pak me këtë tjetrën. Dhe ndërkohë që po merresha me make-upin, harrova se çfarë po thoja. Kjo është një nga gjërat që mua më ndodh më së shumti. Këtu po mundohem të bëj tip a sunset looking, por edhe si kontur. Ju premtoj që të duket më bukur në fund. Tani do të bëj diçka tek syt. Do të vendos ngjyrën lumi tek kjo paleta, që është një duokrom me blu. Diçka të thjeshtë fare, do ta përqendroj këtu. Do të marr këtë paletën e Rival de Young dhe kjo ngjyra e parë këtu ka efekt blu. Është duokrom blu.
Për buzë do të përdor këtë Ultra Blooded Lip të Color Pop. Tani erdhi koha për të cilën të gjithë kemi pritur, edhe të bëjmë zoomin. Okej, uroj që make-up im të mos të duket i tmerrshëm. Në fund të fundit është një make-up kreativ, kështu që unë do ta fshi, edhe është hera ime e dytë që po e realizoj, kështu që don't be harsh on me. Le të fillojmë. Do të marr këtë furçën, edhe korektorin tim të Jeffree Star, e cila është gjëja më e bardhë që kam, edhe do të filloj të vizatoj ret. Retët i vizatojmë të bardha, sado që sot me sa duket që janë shumë të zeza, edhe të mërzitura. Le të fillojmë. Ku ta bëjmë këtu? Okay. Le të fillojmë. Shikoj ca forma dje, por të them të drejtën nuk është e lehtë t'i bësh këto ret, sado që janë gjëra të çrregullta, por okej, një u bë. Po i jap formën edhe pjesën fundore po e sfumoj që do duket si realiste, pak a shumë. Dëgjoni shiun? Okej, bëjmë një këtu. Të rëndësishëm fakt që mos të duke njësoj, sepse asnjë në këtë botë nuk është njësoj. Mua ret më pëlqejnë shumë, të them të drejtën, edhe ndoshta e keni parë, kam dhe një bluzë që shkruan Made of Clouds and Storms, sepse vërtet më pëlqejnë. Të them të drejtën, po vërej që furça ka shumë të bëjë. Kjo forma është perfekte edhe po më dalin shumë më mirë se që bëra dje. Dje përdora një furçë tjetër, nëse arrita e qej këtu, ja, përdora këtë. Dje përdora këtë furçën, sot po përdor këtë furçën. Dhe të them të drejtën, kjo që nga shumë më e lehtë për të realizuar këto harqet, edhe dalin dhe më realiste. Si po thoja, mua ret më pëlqejnë shumë, nuk e di, sikur japin sikur kanë një jetë të tyre, sikur ret udhëtojnë, janë shumë të bukura, zbukurojnë qiellin, nga një herë mbulojnë, nga një herë mbulojnë diellin, di, kanë ngjyra të ndryshme, sikur kanë një personalitet të tyre, po përgjithsisht janë një mrekulli për të parë, për më tepër kur është perëndimi, ka dhe re, dhe kjo gjëja që pak a shumë u inspirova unë për të bërë, është diçka marramendse. Mua personalisht të ret edhe më qetësojnë shumë. Më pëlqen shumë të ndaloj edhe të admiroj qiellin kur është plot me re të bukura dhe të bardha. Dhe ndoshta edhe juve, nuk e di, nëse edhe ju i pëlqen i ret, më shkruani në komente. Do doja të kisha një eyeliner të bardhë, po mendoj që kjo po bën pak punë. Do të blej një eyeliner të bardhë patjetër, pasi çdo look kreativ ka nevojë për një eyeliner të bardhë. Por këtu nuk kam gjetur. Përdorni ju ndonjë eyeliner të bardhë që e keni blerë në Shqipëri? Tani do të përforcoj pak ngjyrën blu, do të marr këtë Starry Eyed që përdoren në gjithë fytyrën, edhe do të shkoj pak a shumë rreth këtyre reve. Do të marrë ngjyrën e bardhë edhe me një furçë ngjeshëse, si kjo këtu, do të mundojmë të ngjesh pak të bardhë tek ret. Tani back to the blue, do të përdor bluën këtu, Fine China, edhe në mënyrë të lehtë do mundojmë të efekt oppost, siç e nisa te kjo.
Pothuaj se kam mbaruar, do të përdor këtë sprayn e Cover Effects. Është një spray që ka pak dita. Edhe do ta përdor pak a shumë si ngjitës për këto dita që do vendos, do të janë të Essence. Janë loose glitter, nuk e di nëse ka ndonjë emër, është Hollow White Out, numri 07. Vendos të. Ta përqendroj këtu tek faqet. Tani do të marr the glitter, i cili prapet kudo. Do bëj këtë gjë kështu. Edhe do bëj pjesë e tëra, por s'ka gjë. Edhe do filloj ta vendos kudo. Këtë di nëse dallohet. Nuk duhet të përdor furçë për ta përhapur, sepse di që glitteri pastaj nuk do i kurrë nga furça, kështu që do bëj këtë gjë. Nuk e di, dallohen? Nuk arrit ta shkoj në kamerë nëse dallohen apo jo. Mendoj që kam mbaruar. Dhe mbas 5438 orëve duke munduar të bëja disa foto të lezetshme, të cilat do t'i gjeni në Instagramin tim tek LUNARCLIPS, të cilët ju ftoj të më ndiqni nëse s'ma keni bërë follow akoma. Erdhëm dhe në fund të videos. Ky është make-upi që realizova. Unë e shijova shumë procesin, edhe më pëlqen shumë rezultati, duket shumë, nuk e di, kështu paqësor. Ngjyra blu më pëlqen shumë, hence the nails, madje doja t'ua tregoja, kam marrë manikyrin, është ky këtu i Gabrinit në numrin 337. It's not sponsored sigurisht, por më pëlqen shumë kjo ngjyra dhe doja t'ua tregoja gjithashtu. Mos harroni të bëni subscribe. Nuk e di nëse do arrit të uploadoj këtë javë edhe një video tjetër. Pa ta filmuar një video bashkë me videon e fundit që keni parë në kanal. Nuk e di nëse do e uploadoj, është diçka ndryshe. Më shumë si një talkative video. Gjithsesi, javët e tjera do të kemi dy video, edhe ju ftoj të bëni subscribe për mos t'i humbur. Do mundohem që të jenë videot sa më të gëzueshme, sa më kreative për ju. Edhe ju uroj një dhjetor sa më të mbar, sa më të lumtur, me njerëzit e afërt që doni më shumë rreth jush. Edhe ju përqafoj fort. Faleminderit që më ndoqët, uroj t'ju kem ndihmuar sadopak, edhe do shihemi në video tjetër.